Mund pi kafe mjaftueshëm me shëmshyrë, nuk e kemi problem për këtu. Po këtu po, më këtu është ndryshe, atë e di unë po. Ja gëzuar. Gëzuar. Edhe suksese. Faleminderit. Gjithsesi, një të mirë ta solli Ina. Një gjë të mirë ta solli Ina. Më hapi sytë. Jo, imunitetin. Je imun. Më falë, për ça t'i hapi sytë? Për pyetje. Je imun. Për kuriozitet. Je imun. Për atë që m'i hapi dhe para takohesh. Ajo video që është, është shumë vonë. Është Zemër, si ka mundësi të të bëj një pyetje? Për kaq pak kohë, sa ne të dy ndenjëm të ndarë, ti lidhesh pikërisht me të njëjtin person që kemi pas haludim. Jo, jo, mos e ka, mos e ngatërro, s'jam lidhur. A, ti puth, shoqet i puthi, nuk e ke problem. Falë, se ça bëj unë me jetën time është po, pra, private. Po, kjo është Në moment që ndahem nga dikush, se ça bëj unë me jetën time private është e po, pra, imja. Ke pasur një marrëdhënie, në moment, më fal, në moment që unë s'kam detyrime ndaj teje, po. Vjen shumë keq, nuk kam arsye pse të t'jap shpjegime. Mos më jep llogari për atë, çështja është që jo, nuk po ta kërkoj këtë gjë. Po s'mundem të Çështja është është e pamundur që të krijosh një marrëdhënie të tillë shoqërore, duke u puthur në buzë me një njeri për të cilin dyshohesh, do të thotë që kjo gjëja ka qenë përpara dhe thjesht ma keni punuar mbas krahëve. Jo, unë s'ta kam punuar mbas krahëve as pak. Jo, jo, jo. Siç dyshoja, ashtu është e vërteta. Jo, jo, s'është fare e vërteta ashtu. E di si është puna? Ty bravo të qoftë. Për çfarë? Se të njëjtën gjë që më ke vërtetuar pak kohë më parë, ma vërtetove dhe sot. Më fal, po flet për një hapësirë? Po. Ka shku në një Stelina, po flet për një hapësirë që ishte... E di, ah, prandaj e bëra. S'do me fol, vazhdo. Super. Tashi Ina i bie... Ina.